Këto pra janë pami të cilat po i shohim së bashku. Shohim se qëpar kanë shkaktuar pra vërshimi i ujrave dhe dëmet në tokat të mbjela, gjithashtu edhe në katet e parat banesave. Kështu pra duket fjeri sot një ditë pas përmbytjeve. Janë pamje pra me dronë këto që ne po shohim dhe po ndjekim së bashku janë pamje pra me dronë, shohim se të kanë shkaktuar për mbytjet, situata për sëritet, dhe gjithë janë me mësut nga shjeli që kuj fundi të regohet më i kursyër më reshjet e shiut, sepse dëmet janë të konsiderueshme pra ato familjet e cilat jetojnë në këto zona, Shohim pra së bashku pikërish të pamjen, ndërsa pas pak do të kemi dhe një moment tjetër i cilë të nga të pra nga afer situatën e kryuar në uh, fjerë, shohim, shohim pra së bashku atës se që farë ndodhë në uh, fjerë, po afrohemi me pamjet me dronë në një banesë, shohim se qëllet janë dëme që janë shkaktuar nështë. Uh, banesës në fjalë. Ajo që ne e shojim është një situatë e cila vërtet lë për dëshiruar, duke që nëse janë dëmet të cila shkaktojnë në të mbjela, por jo vetëm edhe në banesa, sepse një piesë elektroshtëpjakeve si kur janë dëmtuar, lakështira që prekë banesat pra në fjalë, dhe dhe duhet kohë që të rekuperohen këto dëme, nga anë atjetër duhet përmëndin faktin që ka patur angazhime për të mos patur pra dëme në njërëz. Ndërsa pra po shohim së bashku pikërisht këto pamje të cilat në asilin pra në vëmëndje atëse qëfar në dodhë pra në banesa, Shohim më e shtëpive të cilat janë gjithur në katët e si, për me në mënyrë që ti shpëtojmë pra rrje dhe së ujt dhe dëmtimit të tyre. Ndërsa në feras u evakuan të familje dhe përshka këtë vështirësive, njëra për familje dhe është evakuar nga forcat e armatosura. Familia është shëqyruar në qëndër në rehabilitimin, ndërsa mes skatër antarve të evakuar është edhe një moshuar që ka humbur shikimin. Në pshatin Ferras ndodhe 150 efektiv të forcave të armatosura të cilat të qëndroj në gati shmëri për të ndërhyrë në rastë se do të ketë pra emergjenca. Nga anë tjetër stafi rëstafi reportove, në siel në vëmëndje, Këto, pra, këto pamje nga lartë me dronë cilatë të gënë realisht situatën. Ndërsa është një situatë pra kritike në fshatin Feras, bët fjalë për 130 banese dhe 400 hektarë tokë bujësore, janë shifratë cilat pra përdiqohen uh, uh, të... 400 hektarë tokë ok, dhe 130 banesa tja në pushtetin e ujtë, ndërsa banorët shprejën se kanë pasur dëmet konsideruashme, madje ata bëjnë apel për ndim, ndërvisat me cilët ne do t'i kemi infakt, në fakt orë në orët në vim, dhe nga shtabje emergjentave pra në prefekturës janë shpërës e situata në lumin vjosa, po bjenë pra prurjet nga zona jugut, por kalën pasoja. Janë 130 shtëpi në nuj pra në këtë fshat, në fshatin feras në kashisht Gjithashtu edhe në fshatrat të tjera në cërven, nga anë atjetër, shohim së bashku pamjet të janë pra familjarët e cilët janë të shqetsuar, kanë dalë nga shtëpit nga banesat e tyre, për të parë se cila është pra situata dhe qëfar ka shkaktuar pra këto për mbytje. Ne po i shohim së bashku pamjet, Shohim pra këtë banorët të cilët të pra përbiqin të komunikojnë me një i tjetërin dhe shojnë se qëfar kanë lëmë pas për mbytjet, dhe pa diskutim që një këto pra pamjet që po ofrohen live në këto momente. shohim të tjera banesat të cilat janë të prekura nga ujnë nga për mbytjet, dhe që janë shkaktuar, shojëm që ka sërrisht uj në të mbjela pranë banesave në katet e para të tyre. Këto janë pamjet e përmbytjeve të cilat të vinë në ko reale dhe ne i shojëm pra me dronë, pamjet nga lartë të cilat të regojnë realitetin. Njerëzit që shojëm janë të shqicuar dhe janë në balkonet e pra banesave të tyre, pasi gjithë shka është në katet e para ta e kanë spostuar atje në mënyrë që t'i shpëtoj pra lakështires dhe ujtë. Kjo pra është situatat të cilën ne shohim së bashku live në këto momente. Ja, dhe banorët të cilët përpishe që për të largohin ujnë, në pjesë që ndrojnë në katët e si me. Në fakt, ajo që vjetre janë banesa të reja, janë banesa disa katëshe, pra investime të konsiderueshme, por që nuk i kanë shpëtuar përmbytjeve,